katërshja e madhe e basketbolit kosovar me vetëm një synim, trofeun e kupës. Peja për sëri do tjetë epicendrë sportit kosovar, ku organizohet Final Four-i i trofeu të qmueshëm. Shqiponia, Plisat, Torcida dhe Arpagjikët të gjithë në një vend, në kërkim të Lavdis. Përjetoni emocionet drejt për drejt në televizionin Dugagjini. Përballet e Sigal Prishtine dhe Trepqes nga Pallati i Sporteve, respektivisht Palestra Minatori, këtë herë bartë në Karagaç. Dy nga rivalet më të përbetuar në sportin kosovar, Prishtina Trepqa, e mërkur, ora 18. Ethet basketbolistike vazhdojnë me duelin tjetër gjysmë final, Peja Bashkimi. Të përzgjedhurit e Ivica Marić kanë synimin e vetëm që trofeu të mbetet në Karagaç, e përball kanë djel moshat nga Prizreni. E ejnët, Peja Bashkimi, ora 18. I tërë ky eveniment unik, ekskluzivisht live në televizionin Dugagjini.